Sigurisht që është një arritje shpëtuar dhe ju shumë e rëndësishme. E një klubi si Struga, e kam përsërit disa herë, një klub I ri dhe vazhdon ato domos për sezon, e kam thënë që është sezon historik, kampion, finalist I kupës, paraqitje e shkëlqyer për Champions League me Zalgiris, dhe kalimi në turnin e tretë të konferencës ligë. Janë arritje historike për një skuadër, sigurisht nga gjitha pikpamjet, modeste, por një skuadër meritar, me djemë shumë mirë, me përdoj, dhe me drejtues të klubit, jashtë zakonisht serios. Djetë që Budućnosti është një skuadër me traditë, edhe në ishë në Zavin, edhe në momentalisht është skuadra më e mirë në Malgjezi, të gjithë vestimet janë të kjo skuadrë, të skuadra jonë, atë jetën që e meritoj totalisht kualifikimin me dyfitore, me lojë, por njëkësisht edhe me rezultat. Është një arritje që ishtë shumë rëndësishme për një skuadër I Struga. Nga sot kanë filluar duke parë materialet për kundërshtarin, pa tjetër favorit është ajo, por ne të luajmë shansët tona në këto dy ndeshje, sepse jemi edhe më të qetë, psikologjikisht, unë nuk kam për ndryshime nga kampionati, një ose dy ndryshime, pa tjetër që I qofë të na vi një litar cilësor dhe një zjedhje, mundet, por kjo është posloj skuadra që të vazhdoj edhe në Kupat e Europës, po një kësisht edhe në kampionat. Me që me një për të rasti, është fillimi I kampionatit në Shqipëri, juroj suksese shumë të në bejët, dhe miku tim, presidentit Taga, që kam tindje, që do bëjë një pareqivit një në këtë kampionat.